forca për bashkim do të punoj për infrastrukturë rrugore që bashkon shqiptarët. Rruga Plavës, kalimi kufitar Zogaj dhe lidhja shtojit me Velipoj janë projekte që të sjellin shqiptarët më afër. Ne do të ruajmë identitetin kombëtar. Mbrojmë traditën, kulturën dhe monumentet tona. Forca për bashkim do të jap fund diskriminimit turqinit nga tmira detare dhe do të vazhdoj të kërkoj kthimin e pronave të shqiptarëve kudo që ndodhen. Kjo është vetëm një pjesë e malësisë e cila shifet, për cilën ju garantojmë se do të jetë komun si gjitha tjerat në Maltezi. Ne simbolin ton kombëtar do ta përdorim të lirë. Ne do të kërkojmë që të drejtat tona të garantuara me kushtetutë dhe aktet më të larta ndërkombëtare të realizohen plotësisht. Ne do të angazhohemi për një arsimim më cilësor në gjuhën amtare, me tekste unike kombëtare. Zhvillimi i ekonomisë, investim në turizëm, bujqësi janë prioritetet tona. Koalicioni ynë do të ngrej lart zërin për një perspektivë më të mirë të shqiptarve, për një përfaqësim profesional e proporcional në institucionet shtetërore. Vota shqiptarëve në Maltëzi duhet të shkojë drejt partive shqiptare. Ky të them me plot bindje sepse kemi shumë subjekte politike të cilët marrin votën e shqiptarëve dhe mandej problemet të cilët ne i kemi i hedhin në shkallë dytë, ne kemi qenë vetmi subjekt politik i cili kemi përmend. Edhe do të përmendim, prej problemit Vardanosit, prej ndërtimit në Kala, prej problemit Kacemes, prej problemit mirave detare, prej problemit Krypores, prej problemit privatizimit, jemi vetmi subjekt politik i cili nuk kemi ba kompromis me kërkesat juja, prej problemit Krypores, ku punëtort edhe janë hedhë jashtë pune, edhe ka pasitenca që më fillu më ndërtu atje, që ka do të thotë, mi vështirësu mënyrën e jetesës dhe turizmin e popullatës sonë ka ecur në atë mënyrë që aty për tani është ndalë ndërtimi. Ka vetëm një qëllim, do thotë të bëjmë bashkimin dhe përfaqësimin territorial të gjitha trevave. Dhe mendoj që ky është një koalicion që për momentin i bashkon të gjitha trevave dhe nuk dyshoj në asnjë moment që përfaqësimi në parlamentin e Malit Zi dhe zëri i shqiptarëve do të jetë më unik se sa ndonjëherë tjetër. Prej komunës Ulqirit vilet rrëth 15 milion euro në vit. Shteti Malizi kur nuk ashtim atë përse një apo 2 milion investime. Për këtë ishë rëndësishëm si zgjedhja parlamentare me qenë zgjedhja cila duhet për ujap asaj liste e cila ka me ditë mi përbalu nevojat, kërkesat edhe me luftu dhe në fond për ata. Bashkohu një me ne, votoni numrin 9, votoni forcën për bashkimin.